Portfolio lidhur me këtë fenomen në studio me mua është bashkuar avokati Alban Duraj. Avokat, Mirdita Mirsert. Mirdita Mirsert, gjitha. Për të njësur bisedën, së fund me ka qenë policia e shtetit së bashko me bashkinë e Tiranës, e cila ka ndërmarrë një nismë për largimin e fëmijëve të cilët shfrytëzohen në rrugë, por po ashtu edhe për dënimin e prindërve apo kujdestarëve të tyre ligjor. Për të kuptuar se cilën situatë juridike jemi, çfarë parashikon kodi penal për këtë kategori? Atëre, mendoj që kjo është një nismë pozitive, por që nuk duhet të ngelet vetëm me nisma, sepse kjo është një vepër penale dhe kodi penal ka dënime lidhur me ata të cilët shfrytëzojnë fëmijët, për sa i përket qoftë lypjes apo edhe shfrytëzimit në forma të tjera. Cilat janë konkretisht dënimet që parashikon kodi penal? Dënimet fillojnë nga një vit burg deri në 4 vite dhe në qoftë se përsëritës arrin deri në 10 vite burg për personat të cilët asistojnë apo shfrytëzojnë. Dhe sidomos këta janë prindërit ose njerëz të afërm të cilët i shtyn fëmijët për të kryer këtë lypje në mënyrë sistematike dhe për të përfituar nga ta. Pra, nuk duhet të ngelet vetëm me fushata, ajo çka është e rëndësishme është që duke qenë se është një detyrë e institucioneve, por edhe mbarë shoqërisë, që mos të shohim skenat të tilla, pra ne të gjithë hasemi çdo ditë dhe shikojmë çdo ditë fëmijët të cilët na vinë qoftë në bare, qoftë në semafor kur jemi duke drejtuar automjetin, dhe është bërë një situatë mjaft dhe themi shqetësuese për sa i përket numrit të madh, dhe kjo tregon shumë, tregon që ne si shoqëri nuk kemi le të themi nuk e ngrem zërin ose më saktë qoftë ne si shoqëri, por edhe institucionet nuk bëjnë rolin e tyre siç duhet. Pra, bashkia duhet ta kishte bërë këtë me kohë, ashtu sikurse edhe policia, pra ne shikojmë në rrugë makina policie, punonjës policie, të cilët kalojnë dhe nuk i ka bërë fare përshtypje ky fakt. Madje përballen edhe vetëm me fëmijët të cilët shfrytëzohen në rrugë. Duket sikur është një situatë krejt normale. Është një situatë krejt normale, qoftë edhe kur shkon, qoftë edhe për ndonjë denoncim që mund të kenë dhe vetë fëmijët për prindit e tyre, ata e quajnë si diçka normale, nuk e marrin fare të denoncim. Pra ne me këtë situatë jemi përballur deri në këto momente, pra na është bërë diçka e zakonshme, ndonse kemi të bëjmë me një vepër penale, por është një situatë shumë shqetësuese sepse tregon shumë për shoqërinë tonë. Qoftë edhe për të huajt, pra duke qenë se në pranverë, verë dhe vjeshtë ne kemi shumë turistë që vizitojnë Shqipërinë dhe kjo është diçka jo pozitive. Për imazhin që ne përcjellim, qoftë si institucione, por edhe ne si qytetar apo si shoqëri, duhet të japim gjithë kontributin tonë në mënyrë që këto situata apo skena ne mos i shikojmë në rrugët e Tiranës. Kjo është për të ardhur keq, të jemi të sinqertë. Por në gjykimin tim, unë kam një mendim krejt ndryshe nga kronika lidhur me masën e dënimit apo masën e sigurisë që mund t'i japë gjykata lidhur me trafikantët përsa i për ke trafikantëve të cilët mund t'i jenë prindrit, pra të prindrit nuk ka mundësi financiare dhe ndaj detyrojnë fëmijët e tyre për t'i nxjerrë në rrugë dhe për të përfituar shuma financiare në mënyrë që të sigurojnë jetesën. Ajo çka ne duhet të bëjmë është që ne ta shikojmë situatën me mjaft kujdes, ta studiojmë se pse këta prindër i detyrojnë fëmijët e tyre për të lypur. Pra, shoqërohet me studim social, duhet parë me një ndihmë sociale nga ana e këtyre familjeve të cilat janë në nevojë dhe në përsa i përket vitit 2021, raporti i Departamentit të Shtetit ka dalë në përfundimin që rreth 15.000 familje janë në nivelin ekstrem të jetesës, pra nuk sigurojnë dot atë minimumin etik për të jetuar. Dhe këto familje duhet gjejnë mbështetje financiare nga ana e shtetit dhe pasaj të shkojnë në masa represive lidhur me dënimet e tyre. Pra nuk është zgjidhje dënimi i tyre, se nëse ne do ndjekim të rrugë, atyre ai që mbet në këtë mes janë fëmijët të cilët së pari nuk do kenë prindin e tyre të aftë për të rritur dhe për të edukuar të fëmijë, dhe e dyta do të jetë dhe një dram apo një le të themi problematik mjaft e madhe që do t'i sigurojë këtyre prindërve pasi dalin nga këto institucionet e bojtjes së dënimit penal. Pra unë shikoj
në një këndvështrim tjetër, më tepër po thonë ndryhja sociale e shtetit edhe më pas dënimi. Është emergjente në mënyrë që të kemi frenime të këtyre rasteve dhe nuk zgjidhet me masa represive apo me burgim të prindërve, pra për sa i përket kësaj pjese, ndërsa për sa i përket trafikantëve të cilët shfrytëzojnë këta fëmijë për qëllime përfitimi, çka do të thotë këta fëmijë ata mund t'i përdorin për shitjen e organeve apo edhe qoftë për ushtrimin e prostitucionit dhe shumë vepra të tjera penale, atëherë këtu duhet të ndërhyj prokuroria, policia në mënyrë që këto trafiqe të marrin goditjen e merituar dhe pa tjetër që të ketë dënime sa më të ashpra ndaj atyre që kryejnë këto trafikime të qenieve njerëzore për lidhur me fëmijët. Avokat, pa diskutim që vëmendja është tek institucionet, tek puna e institucioneve, edhe sigurisht që këtu në qendër të parë është bashkia e qytetit caktuar ku ndodh fenomeni, por pa diskutim edhe puna e policisë së shtetit. Ne folëm për ato raste kur policia e shtetit kalon në rrugë i shef fëmijët edhe nuk i bën pushtypje fare, është një situatë krejt normale. Çfarë tregon kjo për efektivitetin e punës së institucioneve tona? Kjo tregon që institucionet nuk i shikojnë me seriozitet problematikat sociale apo edhe ato penale. Pra nuk është vetëm qëllimi luftimi i krimit të organizuar, i bandave, të cilat janë të padukshme dhe ne nuk i shikojmë në jetën e përditshme, por mendoj që puna e këtyre institucioneve fillon nga ato gjëra të cilat janë të dukshme edhe për syrin e çdo qytetari. Pra, është për të ardhur keq, ne e pam edhe kronikën që shikojmë fëmijë në vitin 2023 të cilët ende në rrugësh, të cilët shesin edhe sendet saktuara për të fituar dhe për të siguruar jetesën e fëmijëve, por natyrisht që duhet përshëndetur edhe ky hap që ka marrë bashkia, ndonse është një hap i vonuar pas kaq shumë viteve dhe një hap më pozitiv edhe i organeve të policisë së shtetit. Mendoj që mos ngelet me këtë hap apo me këtë fushat, thjesht sensibilizuese apo për shkak të mediatizimit që është bërë kësaj problematike, por mendoj që kjo duhet jetë një punë sistemike dhe e përditshme e këtyre institucioneve. Në thelb po thoni do duhet mbështetja sociale. Patjetër mbështetja sociale është problemi kryesor dhe të gjitha, le të themi, studimet, qoftë edhe të vendeve të tjera të cilat e kanë pasur problematik, e nxjerrin si shkak kryesor për simulimin e këti fenomeni janë problemet financiare që kanë këto familje apo edhe problemet të ndryshme sociale. Pra, duhet që të tregojmë një shoqëri më mbështetëse dhe më, le themi, përkrase për këto familje në nevojë. Kemi në avokat raste kur gjykata pas referimit të policisë kanë dënuar prindrit cilët shfrytëzojnë fëmijët për të lypur në rrugë. Atëherë, për këtë vit, pra për vitin 2022, ne nuk kemi statistika të përcaktuara, pra mendoj nga fundi i këtij muaji ne mund të kemi statistika lidhur me dënimet penale për vitin 2022, po për sa i përket vitit 2021, ne kemi 9 raste në të cilat prindrit janë dënuar, pra për sa i përket periudhës së vitit 2021, pra janë një logjik të thjeshtë shumë pak raste duken, po, nëse shikojmë në larg. Raste, po, janë shumë pak raste, pra nga 110 referime vetëm 9 raste ne kemi me dënime penale, por mendoj që ndoshta këto çështje mund të jenë ende në gjykim, pra rastet e tjera të cilat janë referuar në prokurori, për shkak të vonesave në të cilat ndodhe sot sistemi gjyqësor dhe ndoshta kemi dënime në të ardhmen për këto raste, po që në të raste ne kemi me dënime penale për të vit, pra për vitin 2021. Për të kuptuar pak se çfarë ndodh brenda sallës së gjyqit, a cili është qëndrimi i gjykatave përballë prindërve shfrytëzuese? Them këtë duke marrë parasysh edhe faktin se ata shpesh herë, edhe ju e sot në vëmendje, janë në gjendje të vështirë ekonomike dhe kjo është një nga arsyet. Atëherë gjykata në këto raste, pra po, kur janë jo përsëritës, pra jo recidivist, gjykata tregohet le të themi ekuilibruar lidhur me vendimet e tyre, sepse ato dënime janë dënime me kusht ose dënime të cilat janë punë në interes publik. Pra ose pezullimi i dënimit, pra nuk kemi dënime me burg, duke i dhënë një mundësi prindërve që mos i
mos i çojnë apo mos i nxjerrin në rrugë në të ardhmen këta fëmijë. Pra nuk ky është qëndrimi i gjykatave. Kur senatora se kur prindrit kanë qenë përsëritës, patjetër që dënimet kanë qenë dënime me burgim. Mendoj që edhe gjykata këtu është në një pozitë mjaftë vështirë lidur me vendimet të cilat ndërmerë, sepse nga njëra anë ne kemi probleme sociale për cilat shtetit duhet të veproj, dhe nga anë tjetër kemi ligjin që duhet të veproj. Dhe gjykata, dhe temi, ka gjetur një qëndrim të ndërmjetëm për ato raset cilat nuk janë përsëritës, pra e ka dënuar prindin, por ka dhënë pezullimin e ekzekutimit të vendimit penal, ose mund këtë dhënë unë në interes publik. Por që mendoj që edhe këtu gjykata ka bërë, le themi, punën e saj, sepse i ka sensibilizuar të paktën këto familje të cilat nxjerrin fëmijët për të lypur në rrugë. Meqense jemi tek sensibilizimi, sikurse mendoj si në çdo sëmundje tjetër, qoftë kjo edhe në rrafsh social, një nga bërthamat e veprimeve do duhet të jetë parandalimi apo sensibilizimi. Cili është roli këtu i shoqërisë për të mos parë vetëm drejt institucioneve? Atëherë, për sa i përket sensibilizimit, kjo faktikisht ne nuk na ka munguar për shkak të organizatave jo fitimprurse. Kemi njësër organizata të cilat veprimtarinë e tyre kanë të organizuar lidhur me mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, dhe jemi të sinqertë, ne kemi parë seminare të ndryshme, aktivitete të ndryshme të cilat organizojnë këto organizata jo fitimprurse, posera të ndryshme lidhur me këtë, por mendoj që kjo duhet shoqëruar edhe me masat të tjera konkrete, pra sensibilizimi nga njëra anë, por nga anë tjetër edhe ndërveprimi apo mbështetja financiare për familjet, gjë që jo të gjitha këto organizata e sigurojnë apo e mundësojnë. Bara më madhe e ngelet institucioneve sociale, shtetërore, të cilat merren me, le të themi, mbështetjen apo me për krajën e këtyre familjeve të cilat janë në pamundësi financiare. Po, avokat, ndërkohë, kjo si temë është edhe më i gjerë. Kemi pas rastet shumë të kur fëmijët, familjeve në nevoj janë futur më pas në listën e personave të zhdukur. Edhe kjo duke se bëhet edhe më e rëndë. Ka informacion se sa të tillë mund kemi, apo çfarë mund themi në tërsi për këtë fenomen i cili nga të lypurit në rrugë, kalonet, jetërsohet, patjetër se ky patjetër që është le të themi një fenomen mjaft shqetësues dhe mjaft i rëndë për shoqërinë tonë. Ne nga viti në vit kemi pasur mjaft raste të cilat fëmijët, le të themi, janë rëmbyer nga grupet saktuara të cilat merren me trafikimin e fëmijëve. Kemi pasur edhe raste në të cilat familjet apo prindrit janë detyruar apo le të themi me presion janë detyruar për t'i dhënë fëmijët e tyre në mënyrë që ata të trafikohen dhe nuk kanë pasur mundësi për shkak të shantazheve apo presioneve të ndryshme që mund t'i bërë që të denoncojnë qoftë edhe në polici. Pra, duke parë zhvillimin pas viteve 90, to kanë qenë ato raste të cilat janë shoqëruar, por le të themi këto raste, këto vitet e fundit, nuk kemi pasur shumë raste të tilla, mund kemi raste sporadike, por raste të tilla janë kur familjarët me koshiencë apo me dëshirën e tyre janë joshur edhe me pagesa të ndryshme nga këto grupe kriminale ku kanë shitur fëmijët e tyre. Kjo është akoma më e rëndë, pra e bën më të rëndë parandalimin e këtyre fenomeneve, sepse aty kemi një bashkëpunim mes prindërve dhe këtyre grupeve të trafikimit. Dhe është e pamundur për të zbuluar dhe, le të themi, për të dënuar këta autor të veprave penale, vetëm janë zbuluar në rastet kur fëmijët kanë gjetur mundësim për të denoncuar në institucionet apo në për organet e policisë, aty ku janë quar, pra qoftë në vendet e tjera, por edhe në Shqipëri. Kështu që kjo e vështirëson pak më tepër hetimin dhe vënien para përgjegjësisë të këtyre
të cilët e kryen këtë veprimtari kriminale. Po, po sigurisht biseda na kthen prap tek roli i institucioneve, se nëse jemi në një panoramë të mos zbulimit, po themi të këtyre rasteve, atëherë ndoshta vëmë në pikë pyetje edhe funksionimin si duhet të organeve ligjzbatuese. Jemi prap në këtë pikë themi këtu. Ne dim klasën nga mëngjesi deri në darkë që kemi probleme lidhur me funksionimin e institucioneve ligjzbatuese dhe kur them institucione ligjzbatuese, këtu kam parasysh prokurorinë, ku prokuroria për momentin është në një kolaps total funksionaliteti, ku kemi gati 30% të kapacitetit të tyre me burime njërzore, pra me prokuror të cilët duhet të ishin në vendin e punës. Dhe raset e tepërta të cilat kanë to, pra organi prokurorisë për të shqyrtuar, i bie që mos ketë kohë të mjaftueshme për t'i zbuluar në kohë dhe për t'i hetuar këto raste. Kështu që ky është një problem që po kalon tashmë shoqëria jonë, pra problemi i sistemit gjyqësor dhe në finale problematika që jep zgjidhje gjithë problemeve të ndryshme të një shteti është pushteti gjyqësor, gjë që ne për momentin jemi në një krizë mjaft të madhe. Nëse do kemi një prokurori efikase, profesionale, dhe ti hetoj këto ngjarje në kohë, patjetër që do t'i japi një feedback mjaft pozitiv edhe këtyre rasteve të cilat ne i shikojmë çdo ditë. Kështu që ky është ai problemi që ne po çalojmë së fundmi, sado që të jetë vullneti edhe institucioneve shtetërore për t'i parandaluar këto, patjetër në mesin e tyre mund të ketë edhe abuzus, por më falni, ajo çka unë dua që të nënvizoja këtu që se thash është raportet e fundit nxjerrin që asnjë zyrtar nuk ka qenë i dënuar lidhur me këto apo jetuar lidhur me këto trafikime të qenieve njerëzore, që këtu minimumi për mendimin tim duhet mbajnë përgjegjësi për shpërdorimin e detyrës, pra për mos kryerjen e detyrës të atyre të cilët e kanë për detyrë që të mbikëqyrin këto raste, pra që nuk është bërë puna dhe në një farë mënyre duhet kishim ta zyrtar duhet kishim para përgjegjësisë, gjë që për çudi nuk janë. Ju falenderoj që ishit me mua në studio. Faleminderit.